për Ukrainën. Për të arritur çfarë? Atëherë, nëse ndalemi te kjo logjik, tani që ky këtu ka pasur dhe një interes të Soros, kjo është parë qartë sot se jo vetëm ka qenë i pranishëm, sikundër ka bërë përgjatë gjithë samiteve të fundit në fakt kur bëhet fjalë për Ramën, për Ballkanin e kështu me radh, por është kujdesur që të ulet saktësisht në sfond, ndërkohë që kryeministri Rama fliste. Pra, që ka një shtyrje, një spundo nga ana e Soros për një takim të tillë, për një samit të tillë, kjo kuptohet. Po për çfarë është bërë? Pra, kur ne kuptojmë që ka përfituar më shumë Serbia, po flasim për një samit në një periudhë që flitet për sfida sigurie, çfarë nuk kuptojmë? Në fakt, Edi Ramës du t'i kërkot edhe i takon për shpjeguar se çfarë kërkon Aleksandr Soros këtu. E kemi parë edhe në vendet tjera, kemi parë në gjitha takimet në vendet, me disë vendeve të Balkanit. Sot dhe ishte një summit me disë vendet Balkanit dhe të Ukrajinës, dhe Alex Soros ishte ullë aty për të regu që a ishte organizatori i këti summiti. Dhe në qovë se bëjmë një përmlerë të këti summiti, mund të konkludojmë pa friqit de facto, summiti organizuar nga Aleksandr Soros dhe summiti ishte për Serbinë. Ministrisë jashme i duhet kërkuar edhe ju si media, por edhe kryeministit i duhet kërkuar se me çfarë roli ishte Aleksandr Soros direkt pas shpinës kryeministit. Kush është statusi i tij? Sepse kemi kryeministin e Shqipërisë, kemi ministrin me sa shohim fotot, kemi ministrin e brendshëm antarin e kabinetit dhe kemi Aleksandr Soros. Kush është ky? Pse është aty? Pse duhet të jetë ulur në tavolinë? Pse duhet të jetë pjesë e samiteve të tilla? Cili është roli i tij? A është rol që e kanë caktuar dikush tjetër dhe është si mbikëqyrës këtu, apo është këshilltari Edi Ramës? Këto duhet të sqaroj Edi Rama. Po mirë, më zoti Peka, nuk ka një shqetësim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kur në Shqipëri që cilësohet një pikë geostrategjike për sa i përket Ballkanit, në një moment kaq kyç që ka të bëjë me çështjet e sigurisë, organizohen samite të tilla ku edhe në mos lëshojnë mesazhet hapura, aludohen ato çfarë ne po flasim për gjatë kësaj interviste, kaq hapur. Armela Sorsi në lidhe edhe një gjë tjetër, sepse është familja e tij, jati i tij është që një përfshirë për mes të tre dekadash në Ukrainë dhe në 2014 ka qenë shumë, ka qenë goxhë i përfshirë. Po nuk du t'i futëm atyre se njajnë me teori i konspiracioni, po du të mbahem po të thejbi po që ndrojnë në fakt, nuk është qëtësim kur i lëshojmë të mesaje dhe kuptojmë që në fakt përfiton Serbia, është që sa miti gjithë për Serbin. Në fakt, gjithka që është bërë nga 2014 a e këtej në Balkan ka qenë në funksion Serbis, edhe në të gjitha takimet i pranishën ka qenë Aleksandr Soros. Edhe Balkani i hapur është krijuar me idenë dhe me iniciativën e mbështytjen e Aleksandr Soros si një mekanizëm për të anashkalu procesin e Berlinit, si një mekanizëm për të vendosë Serbinë në qendrën kryesore, edhe politike, edhe diplomatike, por edhe ushtarake dhe në fushën ekonomike të rajonit Balkanit, si një mekanizëm për ta marginalizuar Kosovën, dhe Edi Rama në këtë pjesë është paket me ta. Në më tonë, kur flasim për qëndrimin e Ramës, nuk du të ashtrojmë në atë që pse toleron Rama, apo pse bën Rama këtë. Këta janë paket të tre bashkë. Soros, Vučić dhe edhe Rama. Së ku të dalin, dhe çfarë interesash, politike apo ekonomike, qëndrojnë prapa kësaj, është heret për datë, kam aludimit e mija, por u gjykoj që gjithka vërtit të trepqe, sepse është një biznes 500 miliard dolar, është pa është një histori tjetër, po flasim në raportën ndërshtetror tani dhe në takime diplomatike zyrtare. Do nuk shof asë një arsye, sepse Aleksandr Soros do të ullët aty, pra për Ramës. Nuk do tjetë pare asë në Tirana, jo më në Thallë, nuk ka asë një punë, është një qytetar pavarësisht influencave që mund të ketë në çarqet diplomatike apo politikë bërës në vende të ndryshme, duke qenë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty nuk e ka vendin ai. Sepse është një qytetar i lirë, nuk ka asnjë lloj statusi.
aty kemi kryetarët e shteteve. Nuk kemi as përfaqësues të organizatave ndërkombëtare, as përfaqësues të organizatave ndërkombëtare, as përfaqësues të organizatave të njerëzit, as shoqërisë civile. Nuk ka vend aty Aleksandër. Dhe veçanërisht kur kuptojmë, kur kujtojmë që ishte një summit i mbyllur, vetëm pjesa hapse ishte edhe për mediat që nën kuptojnë që nuk ka pse të ishin të pranishëm.